Zot, me mundëso që të falenderoj për të mira tuaja që na i dhurove mua dhe prindërve të mi, dhe të bëj veprat e mira që ti pëlqen, e me mëshirën tënde me fut në mesin e robërve tuaj të mirë. Zoti im, me bëj që të dal nga ky muaj si fitimtar. Ja Rabbi, na bëj nasip gjennetin e na largon nga zjarri gjehennemit.